אליף בצצה, ג'י פחה, דל דל רוזה, סין שין סון נור, דו, זו, אין חיים ואוף כפלה, מימנון הוואו, אליף בצצה, ג'י פחה, דל... אסלאמו עליכם ורחמת אללה וברכתו. Të ndëruar shikues, mirë se po takohemi. Sot me lejet Zotit do të mësojmë një shkronjë të re. E ajo shkronjë është shkronja H. Në gjuhën arabe janë tri shkronja H. Një kemi mësu, që ka qenë sikur se H-ja e gjuhës Shqipe. Sot do të mësojmë një shkronjë, po ashtu H, por në të shqiptuar dallan, në të shqiptuar nuk ekzista në gjuhën Shqipe. Emri i saj i plot është H. Por, në shqiptim është ndryshe. Në gjon plotësisht me shkronjen G. Përveç se shkronja G ka pas pikën poshtë, ndërsa shkronja H nuk ka pikë fare. Më kuptoni? Në të shqiptuar është elmëjt. Amar? Elmëjt. Qa be bjen kjo? Që shqiptot, si kurse, kur keni pas një aktivitet fizik, dhe jeni lodh, edhe keni kriju një tingull, atër, në gjashëm e të, shqiptot, ha, provoni, ha, provoni, ha, elmëj, ha, ashtu. Gjithëherë, thironi në atë, se si e lirani aerin, ose si e lirani frymarrin, atër, kur jeni të lodhër, ha, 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 kjo është, ha, e vetme, e fillimit, identik, mënyrë absolute, sikur gjimi i fillimit, përse nuk ka pikë fare. E mesit, identik, sikur se gjimi i mesit, por nuk ka pikë fare. Ju përcaktoni për cilën ju dëshirani. Dhe forma saj e fundit është identik, sikur se gjimi i fundit, por nuk ka pik as poshtë as lartë. Më kuptoni? Po. Jemi të qartë deri këtu? Po. Në rregull. Shkronja H. Kur ka fetha? Në të gjitha format e saj, ose kështu, ose këtë formë, cilën dëshironi ju ta merrni. Ajo duhet lexohet H. Provoni? H. Provoni? H. Gjithë për njerë? H. H. Bukur, ashtu. H. Mos e mononi fytin natyrshëm shqiptoni shkronjat arabe. H. Ashtu. H. Mos e mononi me shtërëngu te për fytin se s'ka nevoj. Por natyrshëm e thoni H. Bukur. Shkronja H. Kur ka kesra. Gjitha format e saj. Atë do të shqiptojmë hi. Do të shqiptojmë hi. Provoni? Hi. Hi. Natyrshëm. Hi. E mëse shrënga një fytin. Hi. Jo. Hi. Hi. Natyrshëm. E lani fytin të qitë. Hi. Hi. Bukur. Shkronja hi. Kur ka dëmme. Në gjitha format e saj. Si le dzohet? Le dzohet? Hi. Ha, ha, gjithë, me një zonë, ha, hi, hu, bukur shumë, bukur shumë, shkon, detyrimisht, shkur, a bënë me thonë, ha, hi, hu, ja, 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 pak ma dhenë, këtu duhet me thonë, ha, hi, hu, ashtë në, bukur shumë, vazhdojmë tutje, edhe shofim se si shkronja hë, na vjen me të nvinë. A mundet me në orën këtë formë? Po. Mundet. Edhe lexohet han, e shkroni rond. Han. Po, han. Çka kemi thonë? Fetha mbi shkronja të rënda lexohet a. Dhe tenvini n mbi shkronja të rënda lexohet an. A kemi thënë kështu? Gjithherë monumen, edhe një herë, fetha mbi shkronja të rënda është a. Tenvini n, mbi shkronja të ronda është an. E kesra
dhamme, të nvini in edhe të nvini un, nuk ndryshojnë, ashtu mbesin, të pandryshuara. A mundet me ardhë me të nvinin en, he e vetme, mundet. Logika nuk e përjashtën, edhe pse ajo bëmvaki rral apo fare. A mundet me ardhë he e fillimit me të nvinin en, gjithsesi. A mundet me ardhë he e mesit me të nvinin en, po, gjithsesi. A mundet me ardhë he e fundit me të nvinin en, po. Han, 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 han. Parse këto dyja janë më të zakonshme. Të gjitha shkronjat. Kur janë me të nvinin en, më të zakonshmet janë këto dyja. A mundet me ardhë shkronja he me të nvinin in? Si lexohet hin? E vetme, a mundet me ardhë po? Po. A mundet me ardhë fillimit me të nvinin in? A mundet me ardhë mesit me të nvinin in? Asesi nuk mund të vinë. Nuk mundet. A mundet më ardhë e fundit me të nvinin in? Po, gjithse se mundet më ardhë. E shkronja he, a mundet më ardhë me të nvinin un, forma e saj e vetme? Po. Mundet. E forma e saj e fillimit, a mundet? Jo, nuk mund, asesi. E forma e saj e mesit, a mundet? As e mesit nuk mundet. As e mesit nuk mundet. E forma e saj e fundit, a mundet më ardhë me të nvinin un? Po. Zakonisht, kjo është natyrshmëri me qenë. Bukur shumë. Jemi të kjarë dhe këto? Po. A vazhdojmë tutje? Po. Shofim shkronjen he, kur ka dhamme, dhe pasaj në vje vave, pa kur farsheje? Pa kur farsheje që e bën me ledzu, ato e në e, i, u, ose sukun, ose në gjashme. Në regull, na e vokalin e gjatë u, që du të ledzojmë hu, ha, të gjatë, hu, të gjatë. Bukur shumë. Shkronja he, kur është e vokalizuar me kesra bukur, dhe pasaj na vije shkronja je. E pa vokalizuar. Shumë bukur. Atëherë krijohet ose formohet vokali gjatë i, që këtë duhet ta lexojmë hi. Bukur shumë. Të gjatë hi. Provoni. Hi. Bukur. Shkronja he, kur është e vokalizuar me fetha dhe pasaj na vjen elifi pa kur farsheje, atëherë krijohet vokali gjatë a, që në këtë shkronjë bëhet ha. Edhe një? Ha. Ha. Ashtu. Kjo është e shkurt, kjo të nvinat? Shkurt. Edhe të nvinat shkurt. Detyrimisht shkurt. A bërë me bo han, hin, hun. Detyrimisht shkurt. Han, hin, hun. Ndërsa këto, detyrimisht gjatë. Sa me zgjatë? Sa dy takte. E sa në qëto dy takte? Ose, sa i ledzojmë dy shkronja të vokalizuara. Hi, hi, kjo është një takt, edhe kjo një takt. Sa i bashkon që ato dy, ose sa hargjën në kohë për me i ledzu qëto dy shkronja, atër e zgjatë këta. Ha, jemi të kjarë dhe këtu? Vazhdojmë të kjo nësh. Shkronja he, kur ka sukun, nuk mundet me fillu fjala me u ledzu, po, se së mundet me ardhë sukunin në të në shkronjën e parë, por detyrimisht duhet me pas diçka për para. Dhe me këtë rast, a lejohet të zgjatët me bo e... As nuk lejohet të zgjatët, A bën me bo? As nuk lejohet të shtuhet e shkrynja e. A bën me thonë? Nuk lejohet, dhe më thonë. Ehe, jo. Por, edhe nëse i themi, edhe nëse i themi ah, bën, me elif kur është. Po shkronjat tjera duhet të ruajnë natyrshmërinë, po, shkurt. Në rregull, po e zëm shkronja h, kur ka teshtid. Teshtidi nuk vjen, as sukuni nuk vjen fillim, e as tenvini nuk vjen fillim. Sukuni edhe teshtidi vinë në mes ose në fund, dërsa tenvini vije veç në fund. Në rregull. Eh-ha, ha? Eh-ha, provo? Eh-ha, ha? Eh-ha. Eh-ha, a bën të themi eh-ha. Jo, asë si nuk do të ndërpritet të... Nuk do të ndërpritet tesh didi. A bën të thuhat eh-ha. Jo. Por
Eha. Eha. Bukur shumë. Eha. Eha. Kujdes, dikush mund të gaboj në vend që të mbon të shtidin të shkën e hë, e bën eha, jo, a, po he, që ndrën në shkrojnë, jo në vokal. Eha. Eha. Bukur. Kemi të qartë dhe këtu? A muna me vazhdu edhe me të fundit në lidhje me qështje në hes, se si ajo në vije e lidhur me shkronjat në fjallë. Nëse dëshërëm me shkronjat se me fillu, atëherë marëm të fillimit, nuk e marëm të fundit. Varsisht, dëshërëm të vazhdu me shkronjat bë, ajo du të jetë shkronjat bë e mesit. Dëshërëm të përfundoj me shkronjat dë, ajo du të jetë e fundit. Varsisht, se cila shkronjë është, ajo duhet me qenë në pozitën e saj. Pun. Ha, me fetha, me kesra, hi, edhe me dhamme, u. Bukur shumë. Ha, hi, hu. A duhet të zgjasim, ha, hi, hu. Ja, detyrimisht është shkurt. Në regull. Pare se me fillu me ledzu, a e bojmë edhe një përsëritje gjithë asaj që o përmend? Në regull. Gëzim, në gjuhën arabe, kemi sa shkronja h, është sa shkronja h? Tri shkronja h. Po, njëj kemi mësu që në të ledzuar, e në të shqiptuar, ishte sikur se shkronja h e gjuhës shqipe, ishte shkronja e lehtë. E dyta shkronja h. Qysh e keni ma lehtë për me shqiptu këta? Kujtën e gjendjen kër jeni të lodhur prej aktiviteteve fizike, edhe kryoni një tingull h. Pikrisht ajo. Në të shqiptuar pikrisht është ajo. Prandaj, është shkronja e rënd në rregull. Në gjon me kën amar, me cilën shkron në gjon? Me shkronja G. G. Për dallim prej saj, shkronja H nuk ka asnjë pikë. Shkronja G kishte një pikë poshtë, ashtu? Shumë bukur. Albana, si formohet vokali i gjatë i të shkronja H? Më së pari e mund në shkronje në H, në cili duhet të jashtojmë vokalin kesra, dhe në fati, pasoj vjen i shkronja J e pa vokalizuar, që na jep shkronjen hi. Shumë bukur, e lezëm hi. Nida, këto tri vokale që i përmenën, a du të lezëm shkurt, apo? Gjatë. Sa du të lezëm gjatë? Sa dy takte. Sa dy takte. Dy takte ishin? Ose dy shkronja? Dy shkronja. Bravo, të vokalizuara. Sa i lexojmë dy shkronja të vokalizuara. Dhe krejnë në fund, në kanë metë të tri pika, kur ka sukun, du të zgjasim eh. A, në regull. Eh. Asta. Bukur shumë. As nuk du të zgjasim, as nuk du të kryojmë tingullin e, për du të lexojmë eh. Shpej? Shkurt. Shpej? Shkurt. Shpejt natyrshëm, më zëmërë eh, je, eh natyrshëm. Kur ka të shtit, lexohet eh ha. Ka të diçka të paqartë në lidhe me shkruajnë h, atëherë fillojmë edhe lexojmë. Minire? Bukur? Eh hu. Masha Allah. Eh hi. Bukur shumë? Eh ha. Hag. Masha Allah. Po gëzim? Hem. Hur. Hubbun. Hubbun, bravo. Haj. Bravo, kul. Bravo, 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 mashallah. Nida? Ham ra'a. Wahidun. Ruhin. Hakimun. Hurumatin. Albana? Bahran. Bukur? Rahimen. Hasanatan. Patishtin. Shko të njështë kërën? Hasanatan. Ten. Bukur shumë. Hi se bo. Bukur. We hi de ton. Bukur shumë. Gëzim. Si be hu. Hu. Bukur. El hiu. El ha ke mu. E ha de. Ha se din. Ha se din. Shumë bukur. Nida, reshtën e fundit të lutëm. Fe. Ha, miftahu, ha, shara, ha, seba, ha, me, da. Masha Allah, shumë bukur, shumë bukur.
E fundit fare, ka diçka të paqartë në lidhje me shkronjën h? Jo. Në rregull. Nëse s'ka të paqartë atëherë, do të thonë përfundojmë. Të nderuar shikues, këtu përfundojmë me shkronjën h. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alif ba